O, ja, sa bre, sa bre! Do më dvjetë të diska poshë, zë, vesë të diska, një pytje! Po vetë përse në pa lidhja? Jo, ja, kjo me lidhja është! Vesë edhe një pytje poshë, vesë edhe një! Ha, vesë edhe një! Vesë edhe një, falë, letë, hajde, vesë! E, obo! Pytëm si njeri mirë, mosëm vetë për gjonat pa lidhja. Po, ku është morën më të bytë pa lidhja? Që e pytje ma me rasi që kjo është këtëtore? Hajde, hajde, Mizjeni. Milos Gjerz Nikola. Milos Nikol Gjerz Nikola. Po hajde. Po dhe Mizjeni. Hajde, kusha, kusha. Olec, je bre Mizjeni, se e din gjithë njerëzia dhe mos më vepro. Jo, vëllai, se din. Çka bre? Nuk e din. Milos Gjerz Nikola ka qenë poeti, një ndër poetët më të mëdhen shqiptar. Po. Edhe bollmo. Po, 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 nuk e dishe. Pse? Po se për Mizjenin ko shumë thënë se gjithë nuk e din, si nuk u shkruan kur. E çaja ato se anë Leci nuk u shkruan kur për Mizjenin. Hajde, kallzom, ha. Me ska. O shkuam me Zjenin në shkollë? Në shkollë, tjera kohra kanë qenë atëherë. Me, me? Me bicikletë, hajtë. A peshe? Po. Me Zjenin kohë në vetë ka sho. Qka? Ka sho me Zjenin. A e normal, mërë, që shtuat për një? Jo, normal, po vertikal. Se me Zjenin ka sho, se një nëzun, se ka po. E ka po. Tu sho me Zjenin. Për qka je mërë të më folë, a e normal, mërë, që... Për jetën e me Zjenit. Po mirë për jetën e Mizjenit e pas ka shoh Mizjenit, le. Po, kur ka shoh? Kur ka shoh Mizjenit? Ka shoh vallohi Mizjenit se tu i gro bicikletës. Vës. Po? I kanë hip pantolla në zinxhir. Po? Të na i kanë u zinxhirin e nonës. Ka shoh vallohi. Po ka punë zonës aty ka po. Po mirë deçka. Po nuk e kanë shkruar ty të kanë marrë. Nuk e kanë shkruar literaturë. Po mirë, mirë, mirë. Hajde, hajde. Po pishkovi të dik. Çka? Pishkovi të dik. Let, mos luaj marrë me mua. E di unë prej shkoj të dek. Ka qeni smur. Prej smur. Po për shka, bro, për shka! Pe mushnive u ka një smur. Pe mushnive, po për shka! Për shka, s'ko e di unë për shka? Unë e di, unë e di. Hajde, cipetin ti, ha. Se, gjinja nuk kanë shku, qësht duhet me shku për me gjeni? Me gjeni, o dek, pej, veremi, të pëtës? Po? Ka hargu me qitë vetë, një gazetë hamomit këto. Po me qitë gazetën? Në gjekës. Po? E për mi me qitë. Të shatë. Edhe me shkuam me qitë ndarë në tretën, kur nuk ishtë mu. Po, a? Po, valo. Êshtë dosh me qitë gazetë në moshkëni, ka i mirë. No, valo e kështë pëtu ishtë me dzolë, bine. Pa, je normal, mëre, për shka po. Ate, hej, hej, hej! Qka? Po, kjo e medicinë teknike, bre, djovën. Qka? Që kjo që përhamu në kjo medicinë? Po, bravo.